Kjo është hyrja e banesës së ndue koltit. Kjo der, prej ditës së sotme, nuk do të hapet më nga ndue kolti. 57 vjeçari ka ndëruar jetë, ndërsa, si që mund të shikoni, familjarët kanë hapur dyert e mortit. Ende, trupi i tij nuk ka ardhur nga morgu i kryeqytetit, ndërsa pikpyetjet janë të shumta. Cili ishte motivi që shtyu ndue koltin të vetvare sipas versionit të policisë? Pse ai është shoqëruar një herë në spitalin ushtarak e më pas në komisariatin numër 3? Dhe si ndodhi gjithë kjo ngjarje? Familjarët ende nuk kanë një shpjegim mbi të vërtetën. Ata kanë pikpyetjet e tyre, ndërsa nga ky moment do të kryhet ceremonia mortore. Por e vërteta mbetet ende një mister. Ndue Kolti ishte një familjar i rregullt, një komshi i mirë siç thon fëmijët e tij, njëri i qeshur dhe përshëndeste dhe respektonte kudo. Ndërsa arsyeja se pse shkoi në këtë akt tepër tragjik dhe dhimbshëm mbetet mister për familjarët. Unë për në uënë kam pas te për të bëles, sa ka qenë shumë njëri mirë dhe shumë njëri qesharak dhe shumë njëri komunikush me gjithë shok të dhe të shumirë dhe vetë. Por me rasin që i nëdhe nëjtë kësa radhe, thëmi që i si mos i nëdhe kërkuj, unë me të vërtet më ramë, mora vesh që mund në afer lokalit ku kisha mund laprak, e ka në shumë në komisitet 3 vetë. Para kanë shumë i kanë bo një sërëm sepse ka qenë të kësoj së mund, sepse ka papi, të dyte në kanë shumë në komisariat. Sot në orën 5 minuta vish më ka thënë televizori se thot u var nuk ulti. As gjatë ka pas një arsye pse shoqëruan komisariat? Asnjë lloj arsyes ka pas, vetëm për punën e pijes, domethënë pa gjenë trupit. Një shpjegim nga policia e shtetit apo vetëm një njoftuar nëpërmjet medias? Vetëm një na njoftuesi i fatkeqësisë si ndodhi nuk ultit dhe kena marrë në marrë të gjithë. Kjo është banesa ku vendon ndodhi nuk ulti? Kjo është banesa nuk ultit. Edhe nuk ka asnjë skan, ka vetëm gruan që kena ata kanë marrë këtu dhe akoma sjellin nga zënë nga spitali, nga urbi i spitalit. Ende se është marrë trupi nga morgu? Akoma nuk ka del, trupi nga morgu. Edhe vëzit e vetë shumë janë të shqesu, por sot për sot, i në drejt ku fomës edhe s'kena drejt që të kërkojmë logori një herë. Po, pse me ndoni që ai mund të këtë varë vetën? Nga pas një ashtu ishte tip depresiv, tip me problem, apo ishte një njëri qetë, apo normal si që ai ka qenë këmëshit? Ai ka qenë shumë njëri qetë dhe shumë njëri që zhërak dhe shumë komunikim, ashtë mirë sa s'ka i di. E besoni jo versionin që e ka varë vetën? Apo keni dyshime të uaj? Si realitet, tek e vështirë është. Besimi. Tek e vështirë është. Ka pasur një motiv fort që mund të këtë... Asë një loj motiv nuk ka pas. Sa motiv? Motiv në i kur... Bis që shërake, na mërë të për qefe, për shpije, më gjitha, që shërake me vëzit e vete, me njërzit e vete, asë një gjatë kishës ka pasë.